Raheem Sterling i ka dhënë 3 pikë anglisë në Wembley duke shënuar përballë Kroacisë. Zonjat dhe zotëri, përshëndetje, jemi në Sport Magazine. Jemi në kampionatin evropian. Triluanët kanë marrë 3 pikë depara në një ndeshje të vështirë me Ballkanasin. Do të diskutojmë sot këtu. Jo vetëm, por së bashku me Dorisa Keçani. Përshëndetje Dorisa. Përshëndetje Altin, ju përshëndes të gjithëve. Jemi në ditën e tretë. Anglia sot, Anglia 3 pikë depara me Kroacinë. Po. Natyrisht ndeshje e vështirë apo jo? Ishte një ndeshje e vështirë, por mbizotruan luanët, mbizotruan. Prezantojmë të ftuarit në studio. Kemi nderin Eduard Gjupa, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Është specialist futbolli. Dhe shumë i mirë biles. Madje mirë. Okej. Erisa Koçiasi, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, gazetare. Faleminderit për ftesën dhe kënaqësit jam këtu me ju. Mario Cenolli, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur, menaxher futbolli. Përshëndetje. Dorisa Cemiçik, në Londër, jeton në Londër, në Britaninë e Madhe, e një anglinë e kemi marrë direkt nga Londra sot në ora ju, si të jetë nga i tuj formacionet dhe dhima e bukra. Sterling, shok i ngushtë me ngonë të Tirana. Do në i tojë sot gjithë në emision. Pas kemi lajme. Filoj me realistë dhe mendim në regjistë, shikojme dhe rezultatet dhe grupet dhe formacionet. E di shupa, një fitore e anglisë me ngushtë shumë fort. Po, mendoj pritej, fitore anglisë. Dije që Anglia kote fundit ka pasur një rrjedhshmëri për sa i përket jo mënyrës vetëm të ekzekutimit të lojës, po dhe të rezultateve, po dhe formimit grupit. Është një skuadër e cila është projektuar para 2 vjetësh në kampionatin botëror. Janë rritur bashkë lojtarët e mbi të gjitha kanë pasur një rrjedh shumë të mirë loje qoftë në klubet respektive, po qoftë edhe në përshtatjen e sistemit të lojës që Anglia mendoi për mbas shumë vjetësh los me sistemin 4-3-3. Duke përshtatur edhe shumë mirë tre sulmuesit që siç i themi dhe ne në futboll që mbrojtja më e mirë sulmi. Kështu që Anglia qoftë me ndeshjen e sot me pjesën e parë që ishte një skuadër jashtëzakonisht e performuar mirë që nga mbrojtja mes fusha dhe sulmi me një pressing në gjithë sektorët e Kroacisë, por gjithashtu edhe me finalizimin e këtyre lojtarëve, të cilët japin garanci për të ardhmen, duke filluar nga dy ekstremet kryesorë, Kraunë e djathtë dhe Kraunë e madh që janë lojtarë me cilësi të mrekullueshme me një shpejtësi qoftë veprimet e topit, po qoftë edhe në vertikalizimin që bëhet nga mesfusha e Anglisë, po ashtu edhe me finalizimin në luftën në ajër dhe me golat e një lojtari i cili është kryesori në këto momente për sa i përket rezultateve që ka pas Anglia në 2 vitet e fundit. Mendoj që Anglia për momentin është skuadra favorit kryesore, e tham edhe në disa emisione të tjera për të fituar titullin. Është kjo, ja të pysim pak Mario Cernollin, ish futbolist, ish portier, nuk e di portierët sot, se ata e, aty nuk e që sytë nga portierët, kush gaboj, kush nuk gaboj? Për mua një ndeshjet mirë bëri i portieri i kombëtarës të Kroacisë Livakovic, se shpëtoj ekipin e vetë nga dytë rastet sigurta. Ajo që më vjen për të theksuar që është pak çuditshëm të shikosh Anglinë duke lozur futbol nga portieri, do më thënë, ato kanë filluar të adaptohen me një metodologji europiane. Nuk e kanë më atë futbollin e tyre me topat gjata, duke pasur një shirë tani Kane, por preferojnë ta fillojnë nga mbrojtja. Dhe besoj që me lojtarë që kanë... Nuk kanë më long ball, po, me lojtarë që kanë, do t'i vënë në vështirësi shumë ekipet në këtë kampionat europian. Okej, me që jemi tek londinezët, shkojmë tek një londinezë, shkojmë tek Arben Manaj në Britaninë e Madhe, naturisht kolegu jon, i famshëm me reportazhet e tij në BBC. Zoti Manaj, përshëndetje. Përshëndetje. I kënaqur, po fërkon duart, 3 pikë Sterling, që ndodh atje? Shikoj, marrja është një gjellë kështu e ftohtë, zakonisht edhe mund kujtohet 2018, ajo Kroacia që mundi Anglinë në botëror, por gjithsesi sot Kroacia për mua ishte një zhvillim i madh. Anglia padyshim është në një formë shumë të mirë, ka një lumë talentesh të reja, të cilët po japin një frym të re futbollit anglez, kështu që padyshim është një rezultat i jashtëzakonshëm, shumë i bukur për Anglinë, ndeshja e parë, mos harrojmë që është një grup ku kemi Skocinë dhe Republikën Çeke, tashmë Anglia nuk diskutohet që do të kalojë me çkuptohet, nisur edhe nga niveli i ekipeve të tjera dhe mbetet tani në luftë Kroacia ndoshta me Republikën Çeke për mua. Zoti Manaj, gjithnjë jeni tek reportazhet e ndryshme, le të themi mozaik reportazhesh për sa i përket politikës, ku diun gjithë ato gjëra interesante që ju përcillni për teleshikusit, po keni pasion të fshehur me sportin. Unë mbajmend që në Kretë me kombëtarën kemi qenë në një ndeshje të mërshme bashkë. Atje nuk i ndahesh dhe me ngjyrat kuqezi
e kombëtarës dhe futbollit tërësi, tashmë le të themi europianit. Altin, unë kam qenë një tifoz i Partizanit, ta kupton, dhe unë gjatë kohës kur isha në Tiranë atëherë, kur isha adoleshent, të gjutë huja, unë binte shtuna e djela, isha duke cepit e klapraksit, shu që jam tifoz i vjetër i futbollit, shu që aqë më tërë për me kombëtarën, po mos ma kujtohet të kretë, sepse ishte një incident i... Jemi ruajtur shumë atë ndeshje, sepse mund ndodhin shumë gjëra, se ju më mend si tani ishit veshur me bluzën kujdesit shqiptare dhe natyrisht ishte një ndeshje ku ishte lënë me qëllim në Kretë, ku s'kishte fare masa sigurie. Me gjatë të kthehemi këtu dhe të pyes pak, cila është atmosfera në ishull? Si janë tashmë të vendosur, le të themi, babalarët e futbolit, ata që kanë shpikur këtë loj, a duan, e kanë seriozisht dhe is getting there, is coming home? Well, edhe në si kjo, këndohi shumë kjo këngë, por letë shpresoj, më shëndeshja parë, mos arrojmë që në këtë kampionat kemi edhe Belgjikën, kemi edhe ekipet tjera si Portugalinë, ose Gjermaninë, Italia ishte shkëllqyrë, kështu që të mos... entuziasmojnë për para kohet, do të gjithës si Anglia është ndoshta në një nga format më të mira në ekipin e vetë kombëtarë, si shtash janë pikrish talentet e reja, edhe pse sot Harry Kane nuk ishte në formë shumë mirë dhe Raheem Sterling ishte jo aqë sa duhej, edhe pse bëri golin, ishte një moment fatë lumë, por gjithës si besoj që ekipi Anglis do të shkoj largë në... Zoti Manaj, kam në studio një ishë lojtarë të Partizanit, me që paske qënë tifoz, Eduard Zhupa, tërblimet e ti imbanë më në mirë në stadium. Pa tjetër, kush nuk imbanë më dhe... Nga nga tjetër, kemi Mario Cenolin, British, është kastile për të ndeshje këtu në Tiran, me që e një mirë futbolin Anglis dhe operon në tregë. Absolutisht. Unë jam tifoz, kuptohet, po nuk jam specialist, shu që... Okej, prandaj, do të edit në rynte për diçka. Unë mendoj, mund t'i bëj një pyetje qofë si sportdashës, po mendoj që nga ato që në tha është njofë si mirë i futbolit, sepse e kanë djekur gjithmonë, pavarësi se është në pjesën e gazetarisë. Si e shikon në Anglinë në këto momente, do më thënë, formacioni Anglisë, jep garanci që mund dali kampion e Evrope? Thash, unë duhet të shikoj ndoshta pak edhe ndeshjen e Gjermanisë dhe Francës dhe Portugalisë dhe atyre ndoshta duhet të kemi një opinion ndoshta më realist, por gjithsesi, thash, nëse Anglia duhet të alternoj së të mos nësur me dhe Jack Grealish, i cili është një formë të jashtëzakonshme, mendoj që do t'jetë gogja pretendent i fuqishëm, pastaj varet dhe si do vend edhe ndeshjet në grupe, kështu që mbetet të shihet. Gjithsesi anglisht ka një thatësirë të madhe, si që dini ju, për këthimin e trofeve në Angli, kështu që... Duhet shtypi, që thotë, zotim Manaj, se ju i keni dhe kolegët atje të BBC-a, kanalet e tjera, ka diska të shumë të rohë? Shiko, unë përse se kanë një gjithë veçanë, po më bëjë për shtypje dhe deklarate, modës si faqe, shko shtypje dhe medjet anglezi janë gogja arogante në këtë drejtim, dhe ndoshta ka pak të drejt, por gjithësi e shtetja është aqe madhe, sa që këtu gjithë dole fitore, për shumë po të shikojë pak më parë atmosferë në Wembley, edhe gjitha tregonte për një dëshirë të jashtë zakonshme për të arritur më në fund, aqë më tepër që finalja do t'jetë në Wembley, kështu që do t'jetë një rast jashtë zakonshëm, nëse Anglia do të arritë shkojë deri në finale, kështu që të presim. Ja, diçka se nuk... Kemi pasur disa raste të tjera analoge, kështu që jemi mirë, kështu që kemi shkuar dhe në disa raste, kështu që të shkojmë. Jo, ajo që më bëri përshtypje në këtë ndeshje, që ishte që faktë që Anglia fitoj ndeshje për fitëpishëm, me rase kryuara, me një lojë shumë të bukur, sepse po të shikon për parë... Kishën të shkasifiki për Zotin Manaj, se të duaj të maj shumë, e ka kohën të kubizuar, e vendërën që ishte me mua, vetëm unë të apis për t'i shka. Zotin Manaj, kur do vishë në Shqipëri? Eltin, e vetëmja gjë që më shtynë është, se këtu është një kohë e jashtë zakonshme 28 gradë, jemi të gjithë në kopësht aty, dhe kemi ndezur dhe barë pjone, dhe kështu që pjesa tjetër e familjes, po më të rejtë, asë gjithë tjetër. O, po kaloni bugur atje, fantastike pare. Betëm, unë dua pak ndim, kur do më vishë studio, kur do vishë Shqipërisë, më bytën këta thomë se jem e Anglin, jam i vetëm. E mora Marion për përforcim sot nga Londra, kur do në vishë ti këtu në Shqipëri?
Patjetër, unë besoj, inshallah po hapemi se me që po kuptoj nga deklaratet e Boris Johnsonit, kjo 21 qershori që quhet dita e lirisë, do të ndoshta ndoshta për disa javë, dhe me thonë drejtën kam frikën e biletave se është era e dytë që i riblej prapë brenda disa javësh, aq më tepër që Austrian Airlines na nuk futuron më direkt nga Londra, presim. Mirë, jemi mirë pritur kur të vish këtu natyrisht në Ora News. Falenderoj për këtë lidhje, zoti Manaj. Faleminderit. Dhe t'jeni mirë, kaloni bukur atje gjithë bashkë. Zhuba, në fakt jemi specialmente nga Britania, Londra, Anglia. Kjo Angli, ky trajner, ka krijuar një Angli tjetër tashmë, me një filozofi tjetër, ndryshe nga paraardhësit e tij, modeli I lojës, moduli, siç I thoni ju, ato 5 fazat e tua të famshme, ku diun se asnjëherë nuk I mësova dot, vetëm I thoj çdo emision dhe kam qef ti ridëgjoj. Funksionojnë siç duhet gjithë ingranazhet e kjo Angli? Jo, ndonjë që projekti është I spikatur. Tu nuk bëhet fjalë vetëm për trajnerin anglisë, po këtu bëhet fjalë për futbollin anglisë. Po të t'i kthehemi historisë mbrapa. Jo se çka ka diçka vetëm me Erisa, po. Se vetëm diçka se ma bën me shenjë. Unë do thoja që vim nga një vit shumë I vështirë e pandemisë dhe më në fund jemi të gjithë të lirshëm që të ndjekim aktivitetet kulturore dhe sportive dhe mendoj që sidomos ata që janë të dashuruar dhe të apasionuar pas futbollit kanë mundësinë më të mirë që ta ndjekin. Me Edin je dakord me këto me Angli që është skuadër e mirë? Anglia po. Anglia të mbushme dhe kush skuadra tjetër? Edi do shkëndë analiza po Elisa nuk ka problem. Kuptoj. Dhe po të thoja që më në fund do kemi mundësinë që ta shohim qoftë edhe live gjithmonë duke respektuar masat kufizuese anti-Covid, por dhe ne teleshikuesit nga televizori. Po e ke qenë futbollin, pëlqen në një çfarë në një Nuk është se jam lojtar që Jo, nuk kam ndonjë të preferuar, por ndonjëherë më lind ajo dëshira që kur shoh, domethënë që ta ndjek, për shembull Angli, Francë, skuadra të ndryshme, domethënë më pëlqen. Të pëlqen. Prandaj, shkojmë te fazat e zhupës dhe si funksionojnë ingranazhet e triluanëve. Po mendoj që pjesa e teknikut ka zgjidhje filozofi shumë të bukur, po të shikojmë, prandaj doja ta bëja si logjik. Gjermania kur doli kampion bote, morin përbërje në skuadrën e Bayernit Guardiolën. Pse? Se do të ndryshonte mënyrën e stilit lojës për sa I përket skuadrave kryesore. Këtë punë e bëri dhe Anglia, mendoj. Projekti që ka ardhur Guardiola ke City, që janë katër lojtarë në formacion, janë lojtarë të cilët e njohin shumë mirë njëri tjetrin, atë që tha dhe Mario që skuadra e cila bindi, po si bindi? Bindi me prodhim loje, bindi me vendosje të mirë në fushë, bindi me cilësi individuale. Dhe mbi të gjitha bindi dhe me një spektakël, sidomos pjesa e parë. Kështu që kjo është filozofia që shfut sistemin e fundit Anglia. Mario, Kroacia nuk kishte elementet dhe duhur, janë të plakur, janë të konsumuar, apo luajtën zgjuar anglezët në mbulimin dhe marrëdhënien e tyre? Tani, se si los Kroacia paga shumë me dim, po ta shikosh përbërjen e Kroacisë, Tremes Fusha, Kovacic, Modric dhe Brozovic, janë lojtarë të një niveli ndërkombëtar, por unë besoj që Anglia I mori masat, trajneri Southgate I mori masat e duhura kundra këtyre lojtarëve, prandaj dhe Kroacia nuk doli në atë lojën e vet që bën gjithmonë. Për të shtuar profesorit, po ta shikojmë dhe në përbërjen e grupit kombëtarës angleze, nuk kam më kombëtarë angleze lojtarë të vetëm se më përpara merrnin në ato 20-23 lojtarë vetëm lojtarë të 4-5 ekipeve të para në Premier League. Tani ti shikon lojtarët e Leedsit, lojtarët e Aston Villas e tjera. Por lojtarë që I përshtaten asaj tipologjie të futbollit. Okej, e tham këtë sepse ishte lajmi I parë, Edi, por nuk mund ta anashkalojmë. Natyrisht dje çfarë ndodhi dhe duhet të mësojmë për gjendjen e Christian Eriksen, I cili tronditi dje, ishte një mak që u ndërpret ndeshja, një le të themi situatë e pazakonte di. Situatë cila, do të thënë, ka të bëjë me shtetin e një futbolisti, cili I dha një goditje psikologjike o vetëm lojtarve, skuadrave që ishin brënda konturëve të fushës, po dhe gjithë tifozëve dhe gjithë opinionit të gjithë botës. Por mendoj që kaloj me sukses, mendoj ndërhyra shpejt e mjekve, cilët janë super specialist përsa I përket këtyre problemeve, mjekët sportiv janë të stërvitur dhe të pregatitur për këtë lloj situatash dhe mendoj që një merit shumë të madhe kanë mjekët. Si mund t'i ndodhin lojtari kaq të trajnuar? Tani janë tre situacione, mendoj që mund t'jetë pjesa gjenetike, diçka e fshehur, sepse në laboratoret lab që janë në gjithë botën, sidomos nivellet shumë të larta, duke filluar nga
Anglia, nga Italia, nga Spanja, pothuajse në gjithë vendet e sistemit evropian në ligat profesioniste kanë laboratore të cilat përveç pjesës fiziologjike dhe funksionale që bëjnë këto laboratore, që shikojnë pjesët më intime të organizmit duke filluar nga kreatina e muskujve deri në biomekanikën e kockave. Nuk besoj se këta mjek kanë gabuar, por mendoj që nga njerë kë janë diçka e fshehur që mund t'jetë dhe pjesë genetike dhe kjo pjesë t'jetë kanë gabuar në anë Mario, që ndodhë, po, që ndodhë, zakonisht, sepse edhe ju këni qenë futbolistë, këni lutur nivel, kanë ndodhur rase t'ila? Mua të them të drejtën, në që karrierën time nuk më kanë ndodhur diçka t'jetë kemë parë dikë duke qenë vetë prezencë në fush dhe duke parë dhe nga televizioni djesë të po e shikojë ndeshjen, të them të drejtën, unë shokova, sepse një lojtar si Eriksen, ku para dy javësh fitoi titullin e kampion me Interin, ku ka lozur gjitha ndeshjen kampionatin italian, dhe mas, sepse çdo lojtar të shkon edhe në kampionat europian, bën vizitat mjekësore nga e para për të parë gjendjen e lojtarëve të tjerë, dhe besoi atit i ka pasur me parametra normale, ti ndodhi diçka e tillë, nuk di, nuk arrit ta shpjegoj. Edi, me jetë, i barë këpucët në gosht me televizija, besoj shansët për lutur futbol duhet jenë shumë pak ta. Ka vetëm i shansë që është një, do më thënë, nga diskutimet e mjekve, që është pjesë e sistemi sistolik që quhet në pjesën e zemrës, marë edhe në tjere e gjakut, në qofë se ajo është diçka e lindur, futbolisi nuk do losin. Ok, shë kjurë që është më mirë, nëshëm që kanë sërë jemi lodur nga COVID-19 pandemia dhe letëthemi të gjithë të probleme shëndetësore dhe spitalet, nëshëm pak atë më fërë e di që ti do vetëm David Beckham dhe Victoria. Ke qefë shumë ti, si këta model futbolisi. Dë njerës dhe botës modës. I do të botës më shikoni një të Anglia, kërë një lojtarë? Por, si që të thash, e shohë, pavarësisht se nuk jam shumë apasionuar pas sportin, por... E disëm se para që David Beckham dhe Victoria nuk vjenë me qikë në botën të temi të sportit dhe të showbizit. Kanë filluar vinë të getek, të ashe. Po kërkonë për në një këtu të Anglia, të një? Në të jasë një si ata, të një për moment. Për vendimi ke për? Edhe unë... David Beckham, Victoria nuk ka gjë tjetër, nuk gjenë në tashma një pilë. Ja. E se Mario nuk është të skema taktike, nuk është të showbiz, nuk e përgjese. Jo, është dhe ke Mario, se pjesë e managjimit është dhe ke pjesë. Oke, shikojmë pak gjendjen e grupit, klasifikimin, ja, në ndimon Dorisa me renditjen dhe klasifikimin e grupit D, i cili është? Kryeson Anglia me 3 pikë. Kemi që kinë dhe Skocin të cilat do të luajnë ditën e nesërme, dhe sa Kroacia fatkesisht humbi me 0 pikë. Oke, pra Anglia në vëndë në parë, naturisht Mario Senoldi gëzuar për këtë fakt, por, letë temi... Por përpres me shumë kërështet të qikur derbin britanik midis Anglis dhe Skocis. Ajo për mua është ndeshja klu... Kur dalin ata me këltë skocezët, me veshin e tyre karakteristikë. Mario, me që jeton Britaninë e madhe, këtu kur erdhën anglezët nuk ishte më bira në Tiranë. Jo, kjo është e vërtet. Tashmë, skocezët janë, se unë nuk i di mirë. Anglezët, Walesi, apo Irlandezët, kush janë për njëshat? Për bira? Skocezët dhe anglezët besoj që... Këta janë. Nuk ka një diferencë madhe nga. Ose kush më tha irlandezët, pranda janë hapur dhe Irish pub. E ke parasysh ajo, që janë tonë, këta që nga në... Edi, në fakt, kjo nuk bënë mirë për futbolistën pia, po anglezët e shkeli në pasera. Dali nga vetja. Jo, një gotë birë mund të bëjë mirë, sepse zëvëncon ato... Mbas neshe, se kam gjuar që një gotë birë, mbas neshe se shë mirë, pëse që ka birë? Janë ka pjesën e kriprave që zëvëncojnë organizëm, që nuk mund të zëvëncojnë në përmjet vitaminave të ndryshme. E kam gjuar nga trajnerët mdhenjë këte? Po e përdori dhe dyta pastron edhe pjesën përsa i përket pjesës stomakut, se prodhën shumë acide gjatë deqës kur ka ngarkesat dryshme. Në një biset që kam pasur me Arrigo Sacchi në intervjist vitën parë për Ora News, diçka e tillë, është e që dimon. Plus, qëtëson dhe sistemi nervor, sepse edhe pjesë e Eriksenit mund tjetë edhe një psikomotori që mund të quajmë neve nga pikpame profesionale, që këtë ardhër e gjëndje ngarkesës goditjes në zemër. Mos i thuj se gati janë, thonë pinë futbolistët dhe Eriza, dëmton, janë këta futbolistët që janë të shfrenuar se ti me është me kollajnë të mëgosinë. U mendoj që askujt nuk i bën dëm një gotë birë, a një gotë alkohol, gjithmonë nëse përdore në masën e duhur, pa i te i kaluar gjërët. Bajnë në David Beckham, thoshtë, nuk bën keqë shkosh në papë, po të shkosh ditë në hejnë dhe jorë ditë në shtonë, kur duhet në lefja, Mario. Se rigimi gjithmonë është interesant. Ja, jo, po ta shkosh shumisën futbolistëve, unë flasë për ato anglesë dhe vetë lojtarë që unë kam lozur, tjetë bon mas deshes në pinim nga një gotë birë. Që për që di që
ato nuk pinin pije tjera si vera ose si pijet me një test alkoolik më të lartë o vodka dhe whisky, por përqendroheshin vetëm tek bira. Është ajo që tha profesori që është një shpëlarje për to. Deri 6% e lejon organizmi futbollistit, po arriti te 13% që e sipër, pastaj fillojnë që janë toksinat e tjera që ndikojnë pastaj në lidhje me stërvitje, me ngarkesat, me problemet. Okej, ne do kemi edhe ndeshje tjera në dark, është interesante sepse nuk do të kemi vetëm Anglin me krasim, do të jenë dy ndeshje, por ndeshje e parë Austri-Maqedoni e Veriut. Është një prezencë, le themi, e Ballkanit Perëndimor, e Ballkanit në tërësi, me skuadrën e Maqedonisë së Veriut, me prezencën e shqiptarëve, ja 6 shqiptarë që luajnë atje. Mendoj që është eksperiencë e parë, do shumë përqendrim ndeshja sotme, Austria skuadër e cila ka qenë gjithmonë në skuadër në avangard për sa i përket kampionateve evropian, ka eksperiencën e duhur brenda. Është një grup zajo që është grupi fundit që mbase mendoj që mbas këtyre kualifikuesve pjesa tjetër nuk do jetë më pjesë e kësaj skuadre. Kështu që Maqedonia duhet të jetë kujdesshme në vendosje, duhet të jetë skuadër e cila duhet ta fillojnë fillim me një qetësi shumë të madhe, mos i japi shumë territor Austrisë, mos psoj gol që në fillim. Dhe në të kundërt, mendoj që Maqedonia ka një avantazh shumë të madh, sepse ka shumë lojtarë, duke përfshirë lojtarë shqiptarë, të cilët kanë një promovim shumë të mirë dhe është një vitrinë shumë e mirë kampionati evropian për të kaluar në ekipe respektive shumë të mëdha. Ne do vazhdojmë me logjikën dhe momentet për të folur për këtë ndeshje dhe ndeshje tjetër, por tashmë thotë Dorisa që do kalojmë pak në publicitet dhe do rikthehemi direkt në studio për të komentuar këtë ndeshje. Publicitet. Mirë jemi në Euro Magazin 2020, flasim për kampionatin evropian të futbollit, flasim për futboll, flasim tashmë për gjithë ndeshjet të cilat janë luajtur, por do të kemi dhe një mbrëmje të ngjeshur me takime interesante. Për këtë unë do të kisha në lidhje ish kapiten në Maqedonisë së Veriut, Artim Shaqiri, 73 ndeshje, 15 gola të shënuara për këtë panel, lojtari cili i ka shënuar dhe David Shiman nga Kornia, përshëndetje zoti Shaqiri. Përshëndetje. Me lejo të përgëzoj për rrugën që ke nisur dhe ke treguar këtyre djemve që sot të gjenden në salonet e mëdha të futbollit shqiptar. Ju keni qenë një kampion i madh, një kapiten, le të themi, legjendar me gola të famshëm. Tashmë na thuaj, na trego të lutem, nëse di, Austria me Maqedoninë e Veriut, si do paraqiten sot mbrëmje? Nuk e di për Austrinë, sepse nuk e kam ndjek Austrinë. Edhe, them të drejtë, nuk ka interesu shumë kundërshtari sa më intereson ekipi im, dhe më thonë, reprezentacionin Maqedonisë, se në qëfar mënyrë do të luaj edhe si do të nis ndeshjen. Dhe më thonë, kjo është shumë e rëndësishme se si Maqedonia do të nis ndeshjen, që do të përfaqësohet në fush. Djende e lojtarëve, por unë kam besim që Maqedonia sot nuk e humb ndeshjen, do marrë një rezultat pozitiv. Nuk e humbë, sepse kemi në kratë tëndë kemi dhe formacioni që cilin kolegu jot Zhupa që është në studio dhe Mario Cenolli nga Londra, naturisht do t'i bëjnë një analizë bashku me ju. Po, Artim? Do të them që Maqedonia i ka një mes fushë shumë të fort, ku çdo gjë lidhet nga mezi i fushës. Edhe në fazën mbrojtje dhe fazën ofanzive, fazën sulmit, dhe me thonë është lidhën këtë nga mes fushorët. Kështu që janë lojtarë të cilët kanë mbajnë peshën në klubet e veta dhe kanë atë eksperiencën që përballohen në këto ndeshje. 6 lojtarë nga Shqipëria, nga le të themi shqiptar, luajnë me Maqedoninë e Veriut, natyrisht edhe 2 janë nga kampionati shqiptar i futbollit, Hasani dhe Ibrahimi. Po. Janë 6, tash. Do të thotë që për momentin janë më të përgatitur, më të gatshëm për ndeshjen. Dhe më thonë është trenjeri i cili vendosë se kush do të lunë. Të është aty nuk mund të ndërhyjë askush përveç se vetë trenjeri i cili e dinën se si është gjendja e lojtarëve për moment. Por, si që thash, kush do që të futët në fush, unë kam besimi që ato do të japin maksimumin në këndeshje, sepse është një ndeshje historike. Dhe më thonë ka ardhë në bas një punë shumë të gjatë në futbolin e Maqedonisë. Kjo është qërshia, si që thonë, qërshia mbitorë. Po? Nga vitin 93 që kemi fillu
ndeshje të pavarur, më thonë që kemi ndeshjen e parë, e deri sot është përgatitur të vjen një ditë. Kjo ndeshje që sot Maqedonia do ta zhvillon. Natyrisht ne do të shikojmë djem të le të themi Ballkanas. Dorisa ka një pyetje më duket. Po, doja të pyesja se kush është lojtari më i mirë, cili mendoni se do jetë më dominues? Po, pyetje e mirë te Maqedonia se ka disa nga ata. Dëgjoj, nuk do të shoh veçum në lojtar sepse është një grup i përbashkët që janë duke zhvilluar lojtë përbashkët dhe rezultatin e kanë treguar bashkarisht. Por nëse i ndjekim, nëse i kemi parë edhe ndeshjet e kaluara ose kush se ku lunën edhe sa është në futboll, do të thonë duke nisur nga Ademi i cili është një lidhë me sfushor lidhë i cili lidhen mbrojtjen edhe sulmin, kontrollon mesin e fushës, do të them që ajo është zemra e futbollit me sfushori, është bardi. Duke ditë se kush... Artim, të gjithë janë të rëndësishëm aty, por si është atmosfera e shqiptarëve jetojnë në Maqedoni, në Veriut, në Orë, në Strug, në Lethemi, në Shkup, si e presin këtë moment? Normalisht që presin ndeshje të bukur, pa të kemë që sepse për e të parë Maqedonia ndodhë një kampionat e Evropian, edhe shpesoj që nuk do tjetë edhe i fundit. Të gjithë janë, me padurim janë duke pritur ndeshjen, fillimin e ndeshjes. Qartë. Nuk di kujtje shkurtë nga Eduard Zhupa, do kërkon dhe ry. Përshëndetje, ju me drejtë thatë që skuadra e Maqedonisë ka një mesfushë shumë mirë. Unë do shkoj vetëm skuadrës së Dobozit, los me tre sulmues dhe me tre mesfushor. Kjo tregon që Maqedonia sot jep një impuls shumë të madh vetes për sa i përket mënyrës së ekzekutimit të lojës dhe do patjetër të riskojë ta fitojë ndeshjen. Si e shikoni ju mesin e fushës për këtë ndeshje, për këto 90 minuta kundra Austrisë? Më thonë, me siguri dhe Austria do tjetë e njëjta me tre mes fushorë. Kështë do tjenë tre mes fushë, edhe unë besoj që Maqedonia do t'ja dalë me tre mes fushorë të cilët do t'i ketë në brenda në fushë. Êshtë një ndeshje në Austria që do shtë koton më lartë si Maqedonia, por nuk është më shumë kualiteti më tepër si Maqedonia, nuk është diferencë e madhe. Kështë është një ndeshje që mund të fitohet, por duhet të fitohet me kujdes, duhet të zhvillohet me kujdes, sepse janë 90 minuta, si që kemi parë dhe ndeshjet e para, duke ditun që këto ndeshje janë shumë me rezervë, se cili një gabim kundërshtarit të zhvillon një rast, por edhe unë që dhe një barazim, do jetë super për Maqedoninë. Okej, Artime... Nëse nuk sulmojmë, nëse vetëm mbrojemi, atëre çdo kundërshtar të shton në atë mënyrë, kështu që loja ofenzive është pikë e parë është mbrojtje, vjen mbrojtje, pa pastaj tjerat. Artim Shaqiri, edhe i komend me që ke luajtur në salonet e mëdha të futbollit anglez, ke luajtur në Ishull me West Bromwich, ke shënuar shumë gola, ke qenë ajo e majta fantastike atje. Si pe anglezës se duhet ta mbyll me ju? Të them të drejtën, nuk më pëlqeu ndeshja shumë, Angli-Kroaci, sepse anglezët kërkuan më tepër të fitojnë, por edhe kroatët nuk ishin kot mirë, por duke e parë një duel të tillë Angli-Kroaci, si që kemi mësuar që e kemi parë edhe më herët, një duel mes tyre dy skuadrave, domethënë nuk ishte ai nivel se sa pritesh. Pritesh një ndeshje më e bukur, por si thash, këto janë ndeshje që janë shumë me rezerva, janë shumë kujdes, ruan, edhe pastaj presin një gabim, kështu që ndodhi gabimi, Anglia shfrytëzoi. Okej, të falenderoj për kohën, e di që do ta shijosh ndeshjen, është diel me miqtë e tu, gjithë kohë si gjithnjëri për news, vërtet të falenderoj. Okej. Edhe ne të përshëndesim dhe shpresojmë rezultat pozitiv për djem shqiptar që aktivizohen me Maqedoninë e Veriut. Një tjetër ndeshje interesante vjen, është Holanda me Ukrainën. Le të themi dy shkolla ndryshme futbolli. Po, dy shkolla ndryshme futbolli. Jam shumë kurioz të shikoj trajneri Shevchenko në një kompeticion të madh. Gjithë e dim që ka qenë një super futbollist. Por tani më vërtet jam kurioz të shikoj se si do ta përgatisë ekipin e vet në këtë ndeshje, ndeshjen e parë dhe këtë ndeshje të madhe kundra një ekipi të fortë si ai holandez. Besoj se do jetë një ndeshje me shumë gola, sepse vet Shevchenko përdor një sistem luaj 4-3-3 dhe pëlqen të sulmoj, gjithashtu dhe Holanda, besoj se do jetë një ndeshje bukur. Holandë, Ukrajinë, si del ndeshja në Amsterdam Arena sot në stadiumin e famshëm Erisa? Si me ndonë, fiton Holanda apo Ukrajina?
Sipas, apo mund kemi në i barazim? Qa me ndonë? Mund të tjetë edhe kjo, mund kemi dhe një barazim, por nuk është dhe habi që të fitoj Holanda, pse jo? Nuk është habi, dhe tulipanët. Tulipanët. Do kem duket qeke e kështu Amsterdam. Më pëlqen. Pëlqen. Më pëlqen që të Amsterdam. Të pëlqen atë bicikletat apo? Po, natyra është shumë e bukur. Pastaj bicikletat. Ato kanale të famshme në Amsterdam. Ato lule tulipanët si të thonë. Po, vetëm futbolli se ka i favorizon me natyra dhe le të themi gjeografia që kanë ditë pozita gjeografike. Dikon kjo e di tek skuadrat, sepse për shembull le të themi në Shkodër ka liqen, ku diun bet, dy lumej, edhe nxirin shumë sportist. Me stadion ka kaluar festa tulipanëve, ka qenë pak më përpara. Po mendoj që teknikisht nuk ndikon, kurse nga ana psikologjike shikojmë një diçka të veçantë, një banderolë e madhe nëpërmjet një avioni kaçator i cili jep sistemit holandez mënyrën se si duhet luajë. Megjithatë trajneri është në pikpamjen e vet nuk dyshon asgjë, ai do vendosë sistemin që ka menduar më shumë vjetësh edhe i kanë bërë ndryshimin siç e bëri dhe Italia në sistem. Kështu që mendoj do prodhojë një lojë të bukur dhe Holanda do jetë për sa i përket pikpamjes menaxhimit lojtarëve, duke qenë që prodhon gjithmonë është institucion, mendoj unë skuadër. Do ketë shumë surpriza dhe do bëjë lojë shumë të bukur. Është fantastike, fakt. Është që Holanda loz edhe në shtëpi, që kështu do ketë atë lojtarin plus që janë tifozët, që do të ashtyn ekipin për të shkuar një rezultati pozitiv. Si që ndodhi dhe me Anglinë, si që ndodhi dhe me Italinë. Zhuba, Depay dhe Malinovski, dy lojtarët e përzjedhur, le të themi nga Departamenti Sportit në Ora News Mase, nuk janë këta, për ne këta përzjedhëm, se ti zakonisht ke ide të tjera mbi futbollin, apo përputhemi, le të themi, në këtë pikë? Jo, ke kjo pikë përputhem, sepse është zgjedhja, do të thënë gjithmonë, jo, do flasim më i miri. Do flasim dhe njerëz të cilët janë punëtorë brenda fushës. Kështu që me sa tregon futbolli, ata që djersisin më shumë, që kanë më shumë metra dhe janë më të saktë, sidomos në vendose dhe në pasime, ajo është dhe fitore e skuadrës. Kështu që është bërë zgjedhje logjike. Dorisa më ka thënë që në fillim të emisionit që kam një pyetje, ka thënë për kolegen e saj, nuk e di, për çaj ke Dorisa? Isha më shumë tek se i tërhiq të shumë kjo skuadra e Maqedonisë, luani shqiptarët. Po. Këtë jemi ti zgosash, vazhdoj. Më pëlqen fakti që në... Ja, për gjithë Dorisa më shpliga. Dorisa, në skuadra marje vetë. Do të marje vetë. Si që tash, më pëlqen fakti që në skuadra në Maqedonisë luajnë dhe futbolistë shqiptarë dhe zemra ime është atje me ata. Dhe më thënë sot e kemi një të fazët të zjarë. Ose fitues unë jam me ta. Prandaj na doli dhe ish kapiteni, është fantastike fare, Mario. Gjejmë element në vetë të Zvizra me Gjakën, Shakim, ndjekim pas Skype ish lojtarën e parë që ishte në kombëtaren Elvete, Milaim Rama, në i lidhje. I pari që ka luajtur për kombëtaren Zvizeriane, dje në i lidhje interesantë. Gjithë një shqiptarët janë atje, janë prezent, edhe jo me Shqiprim, po edhe me kombëtare tjera gjejmë mënyrën dhe shfaqen. Është një krenari për gjithë neve. Po të më thuash mua me këtë tifoz me Maqedoninë e Veriut, normal. Sepse... Enis Bardhi? Jo, Bardhi, Aliovski, Ademi, Ibrahimi, e tjerë, kupton, është një pjesë e jonë e vogla, si ta theme. Naturisht, ke emocion të kur shikon Maqedoninë e Veriut me shumë shqiptarë zhupa? Po pa tjetër se... Apo do fokusohesh me mikroskopin tënë si që bërë me ato skemat? Jo, jo. Holandë, Ukrajinë, se nuk e di. Sot jam qik emocional, do e me Maqedoninë 100%. Sepse janë dhe komë shqit tam, plus që ne shumë herë bëjmë dhe pushime atje, plus që kemi bërë... Që kemi erisen, sot, se erisa është me Maqedoninë sot pull. Kemi bërë dhe shumë sërvitje me ekipet respektive, kështu që paka shumë jemi brënda një familje, kështu që do jemi jarë zagonisht i fokusuar, do dhe zotë i fiton Maqedonia, pikpamin emocionale. Po, Mario? Edhe unë me Maqedoninë e Veriut, si që isha me Zvicrën në botrorit dhe partikularat të ndeshe që fituan me Serbinë, do jemi edhe sot me Maqedoninë e Veriut. Me gjatë, që mendimi ke, kush e fiton këtë kampionat evropian, Erisa? Mendoj që Anglia ndoshta. Si me ndonë? Okej, Edi, kemi bajtur në pikën që të shikojmë se si ka dikuar gjithë kjo vit me oscilacione pandemik, tek futbolit dhe të skemat e lojës, apo është shpejt ende? Jo, mendoj që cikli një skuadre ndryshon shumë shpejt.
ka cikle javor dhe cikle mujor. Kështu që në ngarkesa, në mënyrë organizimit, po ekipet kombëtare kanë tjetër specifik, kanë seleksionin brenda grupit dhe midgjitha është ai që është më kryesori, arkitekti i çdo skuadre që quhet trajneri, mënyrën se si e lexon ndeshjen dhe mënyrën se si e përgatit për ndeshjen e ardhshme. Deri në këto momente mendoj që është akoma shpejt, por nga skuadrat që mua më kanë dhënë performancë maksimale deri në këto momente është Anglia edhe Italia. Me që kam djali nga Londra këtu që ta pyes sepse nuk e kam shansin çdo ditë se mikën e di nisat ka shumë punë në lëvizje Michael Ngoh dhe Sterling në lagje si ishte? Po, Michael me Raimin janë rritur bashkë. Me lojtarin Ngohën e Tiranës, bashkë shok ngushtë. Me ish lojtarin e Tiranës. Me ish lojtarin. Ku shkon Ngoja tani se ti ke qenë me menaxhim në Ngos? Ku shkon? Nga vjen? Mos kthehet te Tirana? Presim oferta. Ka në lëvizje? Presim oferta. Ka në lëvizje? Presim oferta. Oh. Kaq më mirë, kemi ardhur në fund dhe besoj Dorisa tani duhet ta mbyllim. Po, kjo është gjitha për Sport Magazin 2020, do të shihemi nesër në po të njëjtën orar, 17:00. Dhe atëherë ju të kaloni shumë bukur. Mirpafshim.